Sepse do ta bëj robi vetëm për. Unë ja thash që në fillim, sot në mëngjes kur e pash atë që kish shkru k pika pika a thash Greta ça je tu boj motër, ja thash që mbrëmë o brike mbaroj prime-in, e ula aty dhe Gimo dhe këto i thash bëni ça të doni, thash me më dëgju mua, nuk shkoni me ofendime, nuk shkoni me veprime të këtij lloji. Nuk dëgjon se edhe unë i fola dje Greta, thot Greta, e kesh ju, keni kaq ditë edhe sikur sikur, thash, inshallah ke biletën e fatit, thash. Boje lojën tate, thash, po mos agravo. Boj ça dush, thash, mos agravo. Ajo po bjen prej provokimeve këtyne, tene e hanë edhe ajo fajin sherri këtyneve. Po jo, po edhe ajo gabim është, edhe Greta gabim është. Edhe Greta gabim është, ata dy janë shumë gabim. Edhe Greta është gabim, edhe Greta është gabim. Doli nga shtëpia, që duke fol. Normal që është super gabim. I tha është dje një mirë dhe tha jo, tha unë nuk jam ashtu, tha nuk kaloj unë tha në të tilla. Nuk bën atë gjana. Se okej je në nominim, është java e fundit, shijoje, bë gallata, rri, kënaqu, kesh baj gare, shijoje, mos ba kësi gjane pa lidhje. Edhe sot Gjesti thash, o Greta, nëse ti vepron kështu unë nuk të ndihmoj dot sepse i bie dal kontradikt me fjalët e mia. Dhe tha, jo, unë i thash sot Gjest, tha nuk plasi mu, Dhe thashë o Greta, ça tu them, tha pusho ti tha se ti i ke thënë për vete. Tash ça do të bëj unë ty? Kur ti më shtyn vetë mu. Ta dhash një teori, teorinë tjetër.